Jemi në prag turnirit, i cili fillon me 1 korrik. Këtu firma betoni prej Sapniqi po i kryin punimet. Do më thënë, kjo mbushet beton një shkallë. Tani vazhdon këndej. Zosh zoti mos me dëmtu. Kjo tash mbushet sot beton. Edhe vazhdoj shkallë tjera poshtë. Mirë, po unë s'do jem kësaj dhe do ja theri ka Velipoja kismet. Që aty në ka rregullu Edi Roma rrugën Shëngjin Velipoj ma lirë. Velipoja ka qenë e preferuar e Dylës, e Dylit djalit Togjës. Po edhe bacë Simeri mirë Dorakut. Me lëmë Dyla po shkoj ke ka 3 muj zvike. Dhe atje biznis bëjke, me mbushje, me cigare, me. E përshëndesim Sloveni. Ka përfundu në mërgime dhe ai.